Dita e kujtesës kombëtare, kështu e ka cilësuar kryeministri Sali Berisha 20 shkurtin, që këtë vit shënon 22 vjetorin në rrëzimit të monumentit të diktatorit Enver Hoxha në sheshin Skënderbej. Në takimin e përjafshëm me Këshillin e Ministrave, kryeministri tha se ishin të rinjt, qytetarët e Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë, që bën të mundur rrëzimin e diktaturës më të egër komuniste në Evropë. Sot, në historinë e kombit, është një ngjarje veçantë, një datë veçantë, nga më transishme. Është dita e kujtesës kombëtare për martirët dhe viktimat e regjimit komunist, ditë kjo e shpallur në ditën në të cilën 22 vjet më parë, qytetarët e Tiranës, të rinjt, e kryeqytetit, studentët, pas një greve më masivja të studentëve të universiteteve të Tiranës që mund të jetë ndodhur kum rrëzuar në një përballje legjendare me regjimin komunist shtatorën e diktatorit Enver Hoxha. Kjo nuk ishte betejë me bronze, kjo ishte betejë me diktaturë në fuqi me bronzet e gjalla. Duke u ndalur në propozimet e fundit të qeverisë për heqjen e TVSH-s për të gjitha produktet dhe pajisjet e importuara në sektorin e bujqësisë dhe të blegtorisë, kryeministri cilësoi këto nisma si ndihmë për fermerët shqiptar. Por ky ishte një rast i mirë për të për t'u rikthyer sërish akuzave ndaj kundërshtarit të tij politik dhe propozimit të opozitës për vendosjen e taksës progresive. Le të thot, sa të doj, që nuk është nipi spirokoleks, me taksën progresive është i biri i tij direkt. Unë e di që taksa progresive nuk është shpiki e koleks, po është e Marksi, por problemi është në Shqipëri e instaloj koleka. Dhe ky zotri në vend se t'i largohet asaj, e mbron me çfarë argumenti, me një mashtrim të shumë fish. Zoti Berisha deklaroi se po hartohet programi për mandatin e tretë të qeverisës, i cili synon përmirësimin e mëtejshëm të jetës së qytetarëve shqiptarë.